Në konferencën e sotme shkencore të dy instituteve, studiuesit pohuan se tranzicioni u përdor nga politikanët shqiptar gjatë gjithë kohës në tre dekada si një alibi për dështimet dhe abuzimet e tyre me pushtetin. Kjo është arsyeja pse ata nuk punuan për ta shkurtuar periudhën e tranzicionit, po për ta zgjatur atë dhe për t'u fshehur prapa tij. Studiuesi Afrim Krasniqi tha se Shqipëria është një ndër vendet e pakta ish komuniste që ka një numër minimal studimesh mbi kalimin e shtetit nga diktatura në demokraci. Ne jemi një vend që patëm një nisje ndryshe të procesit demokratik. Ne nuk patëm parti disidente, nuk patëm lëvizje disidente, nuk patëm lëvizje që vinin me karakterin fetar për shkak ndalimit fesë, nuk patëm ndikim të diasporës në vendimtarit të viteve 90. Dhe patëm deri diku një revolucion i cili bëri zhvendosjen e elitave. Dhe elitat e para tranzicionit dhe elitat antikomuniste vinë praktikisht nga njëta kulturë politike. Profesoria e studimeve mbi trashëgiminë kulturore nga Universiteti i Georgias në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Lori Emi, foli mbi terrorizmin shtetëror dhe traumat psikokulturore që psoi populli shqiptar gjatë diktaturës dhe i vuajti ato edhe gjatë tranzicionit, kur struktura të vjetra, tha ajo, vazhdojnë ditë për ditë përpiqen të rehabilitojnë diktatorin e Verogja dhe metodat e tij të punës, friksimit dhe kërcënimit qytetarëve me humbjet e vendeve punës, sigurisë dhe ushqimit familjes. Ajo mori si shembull mënyrën krejt të ndryshme se si u trajtuan edhe sot e kësaj dite nga qeveria aktuale, teatri historik kombëtar me shkatrim të plot, edhe pse u mbrojt nga mira qytetar për 3 vjet, dhe nga ana tjetër muzeu i diktatorit në Verozha me rindërtim të plot, edhe pse i braktisur nga të gjithë. I want to analyze the National Theater and the Pyramid as examples of the repetition of state crime in the absence of moral repair. Teatri kombëtar dhe piramida mund të analizohen si shembuj të përsëritjes së krimit shtetëror në mungesë të riparimit moral të shoqërisë shqiptare, thot studiuesja Lori Emi. Ajo renditi edhe një seri krime shtetërore ndaj pronave dhe pronarëve gjatë diktaturës që vazhdojnë të mos e gjejnë drejtësinë edhe gjatë tranzicionit. Profesori Xhezair Zaganjori thot se në 30 vite ndryshimet kanë qenë epokale, por përpara 3 dekadash askush tha ai nuk do ta mendonte se do të nevojiteshin edhe disa dekada të tjera që të përmbyllej tranzicioni politik dhe ekonomik i Shqipërisë. Ne jemi në periudhën e tranzicionit, përderisa ka shumë probleme që kanë bënë me funksionimin e demokracisë liberale, që kanë bënë me funksionimin e shtetit të së drejtës, që kanë bënë me garantimin e të drejtave dhe lirive themelore të individit, me profesionalizmin dhe integritetin e atyre që na përfaqësojnë në politikë dhe institucione, me korrigjimin e plagëve apo padrejtësive të së kaluarës, me ndihmën e shtresave nevojë, me eksodin e rinisë pa fund. Studiosit pohuan se është paradoksale, por mos e e vërtet që Shqipëria është ende në një tranzicion të dhimbshëm, edhe pse gjendet në prag të hapjes së bisedimeve për antarësim me Bashkimin Evropian dhe është antarësuar tashmë në Aleancën Veriatlantike. Për Zërin Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.